Përshëndetje, Jeta është qejf. Jemi një kompani makinash me qira dhe një djalë me emrin Emiliano Cibaku ka marrë një makinë BMW, këtë X5-ën. E ka marrë me qira tek ne për një periudhë 50 ditore. Në fillim i bënte pagesat, por pas 2 javësh u betonte se ka fëmijë të sëmurë dhe do t'i vinte t'i paguante së shpejti. Ne bëm një dakordësi që do vinte t'i paguante, por ky nuk ka ardhur të paguajë dhe makinën e ka lënë në lavazh dhe është zhdukur. Vlera e pagesës është 5000 euro. Përmes jush i bëj thirrje të vi të bëj pagesën, në të kundërt do denoncojmë në polici dhe në prokurori. Postoje, të lutem, se është super mashtrues dhe do të marrë në qafë dhe të tjerë. Faleminderit, Jeta është qejf, që jeni një suport për qytetarët dhe biznese.